Cigaret elektronike rrisin rrezikun për të bërë i varur ndaj produkteve të nikotinës, përfshirë edhe cigaret konvencionale ose atë klasike. Për herë të parë, Instituti i Shëndetit Publik del me një qëndrim zyrtar ndaj dëmeve shëndetësore që po i vinë të rinjve nga përdorimi i cigareve elektronike, të cilat po konsumohen edhe nga mosha fare të vogla. Këto pajisje janë shumë të rrezikshme për organizmin, e ngjashme siç është për shembull cigaria, sepse përmbajnë nikotinë. Në Amerikë janë parë mbi 2000 raste të raportuara dhe të evidentuara që kishte një lidhje midis përdorimit të këtyre cigareve elektronike dhe dëmtimit që ato kishin në mushkëri. Dhe 40 raste ku ishte evidentuar dhe vdekjet për shkak të përdorimit të këtyre pajisjeve. Kjo fushat ndërgjegjësimi që Instituti i Shëndetit Publik ka ndërmarr është në sinkron të plot me rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për marrjen e masave urgjente për mbrojtjen e të rinjve. Cigaret elektronike me nikotinë krijojnë shumë varësi dhe janë të dëmshme për shëndetin, ndërsa efektet afatgjata shëndetësore nuk janë kuptuar plotësisht. Është vërtetuar se ato prodhojnë substanca toksike, disa prej të cilave dihet që shkaktojnë kancer dhe disa të tjera rrisin rrezikun e çrregullimeve në funksionimin e zemrës dhe mushkërisë. Dhe OBSH-ja jo më kot rekomandon të gjitha vendet që të bëjnë shumë kujdes në kontrolin e këtyre produkteve. Pas këtyre rekomandimeve, priten veprime konkrete në terren.